Banka Botërore publikoi sot një raport për situatën ekonomike aktuale në 6 vendet e Evropës juglindore dhe vitin e ardhshëm. Për Shqipërinë, banka rekomandoi shkurtimin e shpenzimeve buxhetore, uljen e borxhit dhe reforma strukturore. Parashikimet janë që Shqipëria dhe rajoni përreth të kenë një rritje fare të vogël ekonomike, sepse do të ndjejnë pasojat e krizës në eurozonë. Korrespondenti ynë Ilirana Golli, krahas me detajet nga raporti i Bankës Botërore, sjell edhe reagimet e analistëve shqiptar të ekonomisë. Banka Botërore i bëri të ditur se vendet e Evropës juglindore pritet të kenë një rritje të ngadalt ekonomike për këtë vit dhe në 2012. Banka publikoi sot të parin raport 6 mujor për Evropën juglindore, ku u theksoi se ky rajon ka nevojë për politika stabiliteti dhe rritje afatgjatë. Në zonën e Evropës juglindore, banka përfshin Shqipërinë, Bosnjën, Kosovën, Maqedoninë, Malin e Zi dhe Serbinë. Raporti thotë se rritja e ekonomive të tyre rrezikohet nga një ngadalësim i mëtejshëm i ekonomisë globale. Trazirat e eurozonës lëkundën edhe ekonomitë këtyre 6 vendeve dhe integrimi më i thellë i tyre në bashkimin evropian betet në një perspektivë afatgjatë, thuhet në raport. Përfaqësues të Bankës Botërore pohuan se rritja ekonomike e Shqipërisë për si vjet mund të jetë 3% ose më pak, ndërsa vitin tjetër parashikohet të jetë akoma më ulët rreth 2%. I gjithë rajoni mund të ketë një rritje modeste 2 deri në 2.5% nëse kriza e eurozonës do të zgjidhet në mënyrë të rregullt. Nëse jo, atëherë do të jetë shumë e ulët. Eksperti i Bankës Botërore në Tiranë, Erjon Luçi, thotë se në rajon dhe në Shqipëri politikat fiskale kanë pak hapësirë që të nxitin ekonominë. Ai komentoi edhe rreth konstatimit se Shqipëria e ka borxhin e jashtëm shumë të vogël dhe borxhin e brendshëm publik shumë të madh. Kjo është domethënë gjë e mirë, domethënë e borxhit privat. Megjithatë ajo që ka provuar Europa është domethënë që borxhi privat me borxhin publik në përgjithësi domethënë mund të konvertohen shumë shpejt në një çast krize, kështu që borxhi publik përsëri mund të mbetet domethënë një potencial të themi pike dobë domethënë për të përmirësuar në aspektin e atyre rrezikeve që përmenda pak më parë, që domethënë të normës interesit dhe të rifinancimit domethënë të borxhit. Banka Botërore rekomandoi uljen e shpenzimeve buxhetore dhe reforma të thella strukturore që rritin investimet dhe prodhimin. Raporti thotë se një pjesë e madhe e papunësisë në rajon është afatgjatë dhe shumica e papunëve janë gra dhe të rinj. Analisti ekonomik i gazetës Shqip Gjergj Rebara thotë se institucionet ndërkombëtare nuk po japin më rekomandime të forta kategorike si deri 4 vjet më parë. Për zgjidhjen e krizave nuk po ndiqen parime të ftohta më dhore, por po studiohet çdo detaj hap pas hapi, thot ai, sipas situatës ekonomike. Sipas tij, problem kryesor për Shqipërinë mbetet ulja e borxhit. Shqetësimi i parë dhe i fundit për ekonominë shqiptare lidhet me nivelin e borxhit publik, i cili është aktualisht 60% të prodhimit brendshëm bruto. Nuk është problemi që mund ndodhi një katastrofë për shkak të nivelit borxhit publik, por problemi është që interesat e këtij borxhi janë shumë të larta dhe bllokojnë zhvillimin ekonomik në kuptimin që të gjithë vlera e shtuara e Shqipërisë gjatë një viti, kur ekonomia rritet me 2%, ne harxojmë 3% të prodhimit brendshëm bruto për interese e borxhit publik, të thotë që ne kemi dalë me humbje 1% të prodhimit brendshëm bruto. Banka Botërore thotë se rajoni Ballkanit mund të preket nga pasiguritë e zgjatura rreth krizës së eurozonës në fushat e tregtisë, investimeve të huaja, bankat e huaja dhe pagat e emigrantëve. Pardi Sejdarasi, analist i organizatës Business Albania, thotë se tani që eurozona është në krizë, vendet e Evropës juglindore me mbi 60 milion klientë duhet të shtojnë tregtinë midis tyre dhe për këtë qeveritë duhet përshtatin ligjet për një klim më të mirë në shkëmbime tregtare me rajonin. Nga ana tjetër, thotë zoti Sejdarasi, investimet e huaja po bien për shkak të krizës, por Shqipëria ka potenciale të mëdha me investime vendase që duhet t'i shfrytëzojë më mirë. Në kushtet aktuale, ajo që i frenon investimet vendase ka qenë më shumë psikoza apo psikologjia e krizës dhe efekteve që mund të vinë pasaj. Pra kemi një frenim të investimeve private, por unë do ta lidhja këtë dhe me një mungesë apo një transparencë më të mirë të qeverive shqiptare në përgjithësi për të stimuluar nxitjen e investimeve private shqiptare, për të krijuar një klimë më të favorshëm biznesit dhe gjithsesi për të gjetur dhe një mundësi më të mirë nëpërmjet incentivave apo lehtësive fiskale për të ofruar biznesit këtë akses të konsiderueshëm që afrohet në çdo vend Evropës, pra rritjen e investimeve me paratë shqiptare. Tregtia me Bashkimin Evropian zë pothuajse gjysmën e prodhimit të brendshëm të vendeve të Evropës juglindore. Eksport-importet janë përmirësuar me Bashkimin Evropian, ndërsa paratë e migrantëve kanë rënë për Kosovën, Shqipërinë, Bosnjën dhe Serbinë. Bankat e huaja zën rreth 90% të sistemit bankar në rajon, ato duken të qëndrueshme dhe me likuiditet të lartë, por rreziqet e kredisë po zmadhohen për shkak të zhvillimeve negative në Bashkimin Evropian, thot raporti i Bankës Botërore. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.